on this day. 1468 lindi Charles I parë, duka i Savojës, i famshëm për jetën e tij si filantrop. 1862 lindi Aristide Briand, fitues i çmimit Nobel për paqen, u zgjodh 11 herë kryeministër i Francës. 28 mars 1868 është ditëlindja Maxim Gorkit. Librat e dramaturgut rus janë përkthyer në disa gjuhë të botës përfshirë dhe shqipen. 1935 është viti lindjes së moderatorit anglez Michael Parkinson. Ai përshkruhet si ndër më të suksesshmit me intervistat e 10 personave të njohur ndër dekada. 28 mars 1945 lindi Rodrigo Duterte, presidenti kontroversi Filipineve që ka shpallë luftë me trafikantët e drogës. 1955 është ditëlindja e Rebe McEntire, këngëtare amerikane muzikës country, mori famë me singlin Can't Even Get the Blues. Sot është edhe ditëlindja e aktorit të famshëm në Hollywood Vince Vaughn. Ai lindi në Minnesota në 1970. Në vitin 1981 lindi aktoria Julia Stiles. Ai u bë i njohur me interpretimin për kryeaktorin Heath Ledger në filmin 10 gjëra që urrej tek ti. 5 vite më pas, lindi në New York Lady Gaga, këngëtarja e njohur me emrin e lindjes Stefani Germanotta.